Ikona e kinematografisë shqiptare Margarita Xhepa u nda nga jeta këtë të enjte. Aktoria e njohur shqiptare dhe shumë e dashur për publikun, festoi vetëm një ditë më parë 91 vjetorin e lindjes së saj. Margarita Xhepa është konsideruar si një nga zonjat e mëdha të teatrit dhe filmit shqiptar, që ka skalitur memorien e publikut shqiptar me rolet brillante, që prej fillimit të saj në vitet 60 deri më sot. Në maj të vitit 2004 u rikthye në skenën e teatrit kombëtar për të shkëlqyer në dramën Streha e të Harruarve, një tjetër sukses në karrierën e saj 50 vjeçare. Gjatë karrierës së saj të pasur, Margarita Xhepa interpretoi mbi 150 role në teatr dhe 32 role në kinematografi. Në vitin 1997, interpretoi në filmin grek Mirupafshim. Filmi u vlerësua me çmimin e madh në Festivalin Ndërkombëtar të Filmit Mesdhetar në Selanik, ndërsa Margarita Xhepa u vlerësua me çmimin e Nderit. Në vitin 2007, aktores ju dha çmimi i karrierës për rolin e Nadjezhnës në monodramën Kënga e Mjellmës të Çehovit, ndërsa ju akorduai gjithashtu edhe titulli Artiste e Popullit. Disa prej personazheve që interpretoi mjeshtërisht janë Zyraka tek Vitet e para, luajtur në 1965-ën, Shano tek Dimri i fundit 1976-ën, Pianistja tek Koncert në vitin 1936, xhiruar në 1978-ën, si dhe Elena tek Tokë e Përgjakur 1976-ën.